që nga bashkuar prap. Se ne t'ju them drejtën, ju duam gjithve bashk. Nuk ju dung kshut për çar se nuk na shijojnë fitore duke ju parë ju për çar. A ka mundësi të bashkoheni edhe në 6 mars, se do ju mundim 6 mars siç ju kemi mundur historikisht. Faleminderit. Faleminderit. Për replik, zoti Berisha. O flisni nga vendi, mos merrni kohën e kuvendit. Koha për replik. Jo, jo, nuk ka filluar, thjesht njoftova. Tani,